fakti që ne kemi patur rinumërim në 5 kuti për këshilltar bashkiak në Puk dhe aty duket se janë vërejtur pa rregullsi. Unë do të lidhem me antarin e komisionit regulator, është Dritan Çaka. Përshëndetje zoti Çaka. Përshëndetje Ajda. Dje, ta nisim nga ajo se çfarë ka prodhuar pra dita e djeshme, kjo që zë i dha mandatin Fredi Belerit, kryebashkiaku i Himarës, a mund të më thoni si veprohet më tej, cilat janë procedurat, çfarë do të thotë pra ky veprim i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve gjatë ditës së djeshme? Po, ashtu si duhet të thosë që diskutimi dhe debati në opinionin publik në lidhje me mandatin e zotit Beleri ka filluar që ditën që ai është arrestuar nga ana e organeve të policisë, madje kur duke u kërkuar pra dhe ato diskutimet e para nëse ai do të ishte në listën e zgjedh, pra për të votuar në datën 14 maj. Dua ta kem zotin Xhaka edhe me zë edhe me figurë në mënyrë që edhe ta dëgjojmë përsa i përket pra këtyre argumentave, do shta shikojmë edhe njëherë me regjin, do të ndalem pra dhe do të rikthehem sërish zotit Çaka, dje KQZ-ja pra i dha mandatin Fredi Belerit, kryebashkiaku i Himarës, që ndodhet në Burg. Do ta kem edhe me zë me figurë, ju lutem konfirmoni që të vijoj bisedën në mënyrë që të shohim edhe çështjet të cilat janë teknike edhe njëherë zotit Çaka duke kërkuar ndjes, po? Pa problem. Çështjet teknike. Po, atëherë duhet të theksoj që dje Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka dhënë po themi, ka legjitimuar vendimin e KZZ-së 88 në përbashkinë e Himarës, pra ka qenë një vendim i zotit Celibashi, i cili ka miratuar tabelën përmendese të rezultateve. Kuptohet që ka qenë një debat i hershëm pjesa nëse zoti Beleri mbas arrestimit të tij në fillim a duhet të ishte apo jo pjesë fletës votimit, pra mund votoj për të. Tani vazhdon diskutimi nëse a duhet që të shpallet nga organet e administrimit të zgjedhjeve, pra Komisioni Qendror i Zgjedhjeve fitues apo jo, duke qenë se është në Burg. Duhet theksuar që ligji është shumë i qartë në lidhje me këtë pikë. Duke referuar si kodit zgjedhor, por ashtu edhe kodit penal dhe kodit procedurës penale. Deri në këtë moment, pavarësisht se zoti Beleri është me masën e sigurisë arrest në Burg, ndaj tij nuk është se kemi një vendim përfundimtar të formës së prerë për ta shpallur fajtor për një vepër penale. Kështu që derisa nuk kemi një vendim të tillë në konceptin e ligjit, ai përfiton të drejtën për të shpallur fitues nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, gjithmonë nëse nuk do të ketë ankime si në kas ashtu edhe në kolegjin zgjedhor. Çfarë duhet të them me këtë? Po, çfarë ndryshon në rast se do të ketë ankime në kolegj ose në kas, zoti Çaka? Pra, ankimet në kolegj dhe në kas nuk lidhen me faktin nëse zoti Beleri është i lirë apo është me masë sigurie arrest në Burg, por mund të lidhen me elementë të cilët kanë bërë vetëm me procesin zgjedhor, pra kundërshtime në lidhje me pavlefshmëri, me votat e pavlefshme, me shkelje që mund të pretendohet nga subjekte zgjedhore gjatë këtë procesit të votimit të datës 14 apo gjatë numërimit më pas. Pra, duhet të theksuar që deri në këto momente, zoti Beleri absolutisht që të shpallet fitues në këtë bashki. Kuptohet, pastaj din pyetja, si do të procedohet më pas në këtë kur ai është... Si veprohet, se krijohet një lloj vakumi tani në ushtrimin e profesionit. Kemi patur ne raste të ngjashme të kësaj natyre dhe si është vepruar procedurat, si duhet të bëhen në kuptimin që të mos marrin shumë kohë dhe të ushtroj ose të mos ushtroj detyrë apo të pra të zgjidhet ndoshta edhe çështja gjyqësore. Po. Atëherë, duhet të theksoj që në rast të parë, zoti Beleri kuptoi që ne jemi akoma në fazën e procedurave të ankimit dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, më saktë Komisioni Regulator nuk e ka shpallur akoma rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve. Mandatin zoti Beleri nuk e merr dot përpara besoj muajit gusht, pra fillim ditët para të muajit gusht. Vetëm zoti Beleri, po çdo fitues tjetër në zgjedhjet e datës 14 maj, sepse është ajo datë kur ju përfundon mandati kryetarëve të cilët janë në detyrë. Kështu që nëse deri në datën 14, pra deri në atë datë në fillim të muajit gusht
nuk do të kemi një vendim përfundimtar ose nuk do të kemi një ndryshim të masës së sigurisë, pra zoti Beleri do ngjeli në arrest në Burg, do t'i referohemi ligjit për qeverisjen vendore. Çe do thotë? Në vlerësim, unë po jap një vlerësim tim personal. Ligji për qeverisjen vendore ka përcaktuar qartë që çdo kryetar bashkie i cili është shpallur fitues në zgjedhje duhet patjetër që të bëjë betimin. Dhe nëse nuk bën betimin, ai në vlerësimin tim personal nuk e merr mandatin e kryetarit të bashkisë. Kështu që nëse zoti Beleri në atë datë nuk paraqitet në Këshillin Bashkiak për të bërë betimin, në vlerësimin tim nuk duhet ta marrë këtë mandat. Si mund të veprohet më pas? Kuptohet që në atë bashki duhen bërë zgjedhjet për kryetarin e bashkisë dhe të ketë kandidatë të tjerë. Megjithatë, duhet të presim deri në atë datë sepse mund të ketë ndryshime të masës së sigurisë nga gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit. Kështu që duhet të presim pak në një periudhë 3 mujore për të parë se si do të procedohet nga pikpamja ligjore me zotin Beleri dhe pastaj të shihet se si do veprohet. Por në vlerësimin tim personal, betimi i çdo kandidati është detyrues dhe për mua është shkak për mosmarrjen e mandatit nëse nuk bëhet. Që nga sot që ne flasim, Beleri ka kohë deri në mes të gushtit, më that, pra pak më herët varet ose fillim të gushtit, pra është muaj gusht, le themi, 15 ditë që i parë për të qenë korrekt, se ndoshta 15 ditë duhet të bëhet. Po pra po. Është bërë betimi i kandidatit para ardhës. Çështje procedure që ne praktikisht bëhem dakord që mund të jetë në 15 në gjysmën e parë të gushtit, po presupozohet. Ose ja dhe në gjithë muaj ngusht. Por, ajo që duhet themi dhe që Shtelbi ka të bëjë pra pikërisht me këtë që zoti Beleri duhet të betohet brenda kësaj periudhe, që të thotë që edhe beteja e tij ligjore duhet të përfundoj brenda kësaj kohe që ai pastaj të ketë pra këtë të drejtë për bërë betimin dhe për të vijuar. Po, ushtrimin e detyrës së tij, sepse në qoftë se ai do të jetë në mas siguri arrest në Burg, pra ishi pamundur fizikisht për të, jo vetëm për betimin, por edhe për të ushtruar funksionin po, si se do të varet, po, se do të varet nëse do të jetë i pafajshëm apo do të jetë pra patjetër. E kuptoj. Tani, për të rikthyer edhe një herë, nëse do të ketë ankimime, më thatë pak më parë. Pra që janë edhe këto janë procese. Do të thotë, bëhen nga subjektet e tjera dhe çfarë ndryshon në rast se presupozojmë që dalin sikur se na ka ndodhur në këto raste që do t'i trajtojmë pastaj, që është rasti i Pukës. Po. Çfarë ndryshon në Himar në rast se ka kemi këtë hap nga subjektet që mund ta bëjnë dhe që pretendojnë që mund edhe të jetë pra ndërhyr dhe mund kërkojnë hapjen dhe mund të shihet çfarë ndodh zoti Çaka? Në këtë kushtet në cilat sot është Beleri. Po, duhet të theksuar që subjektet e tjera zgjedhore nuk kanë të drejtën që të drejtohen me ankim fillimisht në kasë. Nëse pastaj do shihet rast special se cili është pretendimi dhe se cili është vendimi i kasit. Pra, mund të ndodhi që Komisioni i Ankimeve dhe Sankcioneve të lënë në fuqi vendimin e KZAZ-s 88, pra që zoti Beleri është shpallur fitues, ose mund të bëjë dhe një vlerësim të votave dhe të shihet nëse janë numëruar sakt apo jo. Kuptohet që këto janë opsione që t'jep ligji, nëse detyrimisht do ndodhi kështu. Kështu që nëse ka ankim dhe ka si vendos që mandati i zotit Beleri është i nishëm, ai do vazhdoi pra pjesa tjetër e procedurës që është betimi. Por nëse ka si vlerëson që procedurat e ndjekura nga komisionet e qendrave të votimit apo grupet e numërimit nuk janë të sakta, mundet që të bëjë edhe një rivlerësim të fletëve të votimit, sepse duhet kemi parasysh një gjë që diferenca e votave midis dy kandidatëve është 19 vota, pra shka që e pakët sa që ajo është prea popullore që në tavolinë mund të ekzistojnë të gjitha rezultatet e mundshme. Pra, si rri konsolidimi fitores së zotit Beleri, po ashtu edhe ndryshimi i rezultatit nëse janë të sakta ose jo numërimet që janë bërë nga grupet e numërimit në KZAZ. Tani, me që se jemi në këtë pikë, duke se pretendimet e artikuluara politikisht janë për disa bashki që pretendohet që mund të jemi në rastet e ngjashme.
flastu pra për ankimimet që mund të jenë bërë. Që ta marri me radhë, sa ankimime janë bërë dhe a mund të ndryshojnë ato rezultatin? Flasim do shtetë për ato përshki që janë me pikpyetje, për shumë rasti Rogozhinës ka qenë një pretendimi hapur edhe për votat, mënyra se Singapurgu ka arritur pra që të fitoj partia socialiste me një diferencë të ngusht. Unë s'po mere me deklaratat të cilat vinë edhe në kuadrë të akuzave që ndoshta duhet mere në organet e drejtësisë ato janë për publike, por po flasë për ato hije dyshimi apo edhe për pretendime që ndoshta, zotë Çaka, mund kënë mbritur dhe në rrugë zyrtare. Po, janë disa bashkitë të cilat ka një numër shumë të vogël votash me cilat e shëndarë mandati, si shë është rasti Rogozhinës, është rasti Beshit, është rasti i Marës që neve përmëndëm. Duhet theksuar që për rastin e Rogozhinës ka një ankesë zyrtare pranë Kasit. Kasi e ka kaluar në çështjen paraprake, pra e ka bërë vlerësimin paraprak të formës dhe përmbajtjes së ankimit dhe e ka kaluar seancën për shqyrtim. Në dijenin time shqyrtimi do të jetë datën në 31 maj në mos gaboj rasti i Rogozhinës. Dhe përsa i përket rastit të Rogozhinës, koalicioni Bashkë Fitojmë ka ankimuar pikërisht qendrën e votimit të burgut dhe të burgut të Rogozhinës dhe ka kërkuar që ajo të jetë e pavlefshme dhe të hiqet nga rezultati përfundimtar. Kuptohet që kanë ngritur dhe disa argumenta të cilat do të shqyrtohen, por duhet theksuar që të gjitha këto bashki në pushtet kur kanë një diferencë shumë të vogël votash, e cila është edhe më e vogël se përgjithsisht fletet e pavlefshme të konsideruara në këto bashki, nga pikpamja proceduriale mund të ekzistojë mundësia që ato të ndryshojnë rezultatin. Pra, në të tre këto bashki ku diferenca është e vogël, mund të ndodhi që të rri po i njëjti rezultat që është pasur nga PZS-ët, por nëse do të ketë rinumërim të votave dhe rivlerësim të tyre nga Kasi mbi bazën e ankesave të bëra nga subjektet zgjedhore, mund të shihet nëse nuk është një vlerësim i saktë, atëherë mund të ketë ndryshime. Duke marrë për shkak edhe rastin e atë që i do ju përmëndë të rastin e Pukës, ku kishte një tjetërsim të votave të subjekteve zgjedhore pra nga Partia Republikane në PSD-n. Kështu që nëse do të kemi të tilla raste në këto bashki të vogla, mund kemi dhe ndryshim. Bashki të vogla, bashki që kanë diferencë të vogël votash, mund të kemi edhe ndryshime e rezultati. Por këto duhen parë në fund nga ato çfarë do të tregojnë kutitë e votimit kur ato të mund të hapen. Gjera, por, qëfar thot ligje, qëfar thot procedura, sa ko ka subjektet politike, koalicionet, që di bëjnë këto ankimime? Si funksionon? Po, atër, ankimi për të bërë në Komisionin Ankesave dhe Sankcioneve, gjdo subjekt zgjedhore ka 5 ditë. Pra, brënda 5 ditëve duhet që të bëjë ankesën pra në Komisionin Ankesave dhe... Nga njësë këj 5 ditë që e zëtë që ka? Atër, këj 5 ditë do njënë nga dita që do të miratohet tabela përfundimtare. Pra, në që se është miratuar dje nga Zotit Cili Bashë, këtë me rasti i Marës, fillon të këj 5 ditë, po, ndërko në djenin ti me rasti i Rogozhinës ka qenë është miratuar më për para dhe ju thash që është bërë dhe ankesa. Këte kemi zyrtare, ka delë dhe data, më tha, 31 maj që do të... 31 maj. Kështu që këte kemi. Po, për rastin e Himarës, në djenin time, nuk ose ka ankoma një ankes zyrtarë pra Komisioni Qëndorëzje dhe, me gjitha të nuk e di që farë mund të dëbërë. Vetëm dje ka ndodhurë, vetëm dje ka njësur numërimi, këshu që të shojmë se që farë do të prodhoj, se do të kenë... Do tjetë një mekanizm që mund përdoret në kuadrë për t'i dhënë zjarë argumentave politika, po ndoshta mund kënda arsye reale për t'a bërë, se sigurisht edhe kjo ndahet në vija shumë t'holla. Po diri tani ne nuk është se kemi parë edhe t'artikuluar publikisht që t'ketë patur problem, përvarësi se në mos gabojnë 19 vota ka më shumë. Po, Zotë Beleri, kështu që mbetet pra për t'u parë se si do të vijohet më temë. Ndërko, qëfar ndodhë për shumë si rasti i Pukës? Si veprohet tani, Zotë Çaka? Pra, kur ne, se po marë Pukën, po nuk dim se si do tjetë Rogozhina, si do tjenë, po me që e kemi rast të nkret ku aty është tjetërësuar vota, aty janë marë, janë hedhur, numri nuk rezultoni, aty që janë të registruar, pra ka një problematik aty që në rikëthen ca vite pase, me ndonim që e kishim të i kaluar këtë
Ma dite akuzat politike janë që nuk t'i dërësohet vota në kuti, por shë makineri, po. Tani, sot në përshojmë që ndodhë, ka ja që? E vërtet, dëmë thënë, personalisht jam çuditur shumë me rastin e Pukës, sepse kemi një tjetërsim në blok të gjitha votave të subjektit zgjedhor. Kuptohet që në vlerësim të ligjit kemi një krim zgjedhor të kryer nga funksionar të cilët kishin në detyrën për të bërë administrimin e këtij procesi dhe normalisht për atë tavolinë numërimi e cila ka bërë këtë tjetërsim të votave duhet që të bëhet dhe do bëhet kallëzimi penal pranë organit të akuzës më pas për të vijuar nga prokuroria dhe gjykata në lidhje me këtë rast. Por, ky është një krim zgjedhor i cili pa tjetër që duhet të ndëshkohet, jo vetëm për atë çfarë përfaqëson shkeljen e ligjit, por njëkohësisht atë që ta juve na rikthen pak mbrapa, që mos kemi më raste të tilla të cilat në vitet në vazhdim, në zgjedhjet në vazhdim të mund të ndikojnë në rezultat, duhet që pa tjetër të ndëshkohen. Por duhet theksuar që pavarësisht se ndodhin këto tjetërsime, çdo gjë është publike, sepse nuk është një gjë që mbetet e fshehtë për dy arsye, edhe nëse ky tjetërsim nuk do të ishte konstatuar mbi bazën e një ankimi, mund të ndodhte që sepse Koti Zgjedhor ka përcaktuar që 10% e qendrave të votimit hapen automatikisht mbas përfundimit të procesit zgjedhor, dhe mund të ndodhte që kjo qendër votimi edhe mbas gjithë procesit të rihapet dhe të konstatohet kjo shkelje. Kështu që ka qenë ajo thirrje që edhe nëpërmjet ekranit tuaj unë kam bërë shpeshherë për gjithë numëruesit, anëtarët e KZZ-ve, që mos bëjnë tjetërsimin e votave sepse pavarësisht se mund mos kapen në fillim, në fund të këtij procesi do të ketë rinumërim dhe nëse do të konstatohen shkelje automatikisht ato për këta persona do shkojnë për ndjekje penale, siç është rasti i Pukës, i cili është sa persona rrezikojnë tek rasti i Pukës që shkojnë për ndjekje penale. Minimalisht 4 anëtarët e grupit të numërimit. Pra ajo tavolinë e cila ka. Dhe si juristë çfarë rrezikojnë këta zotë Çaka? Çfarë thotë? Se kjo është krim zgjedhor, po. Po, është krim zgjedhor dhe është nga ato raste të cilat kuptohet i merr po SPAK-u, i merr GKO-ja, kështu që në varësi të çu dënimet janë shumë të ashpra. Dhe nëse do të konsiderohen me vërtet vepër penale, urojmë që mos kemi dënime si rastet e tjera, ajo dënime 4 mujore, 6 mujore, por të ketë një dënim të merituar për të marrë dhe një mesazh për zgjedhjet e tjera çdo personi që i merret me administrimin e zgjedhjeve që mos krijojnë më veprime të tjera. E kuptoj. Ndërkohë, çfarë ishte kjo deklarata e zotit Berisha për një votim i cili duhet të bëhet i detyrueshëm dhe sipas tij bën pavlefshëm blerjen e të drejtës së votës? Ai ka folur edhe për blerje të dy llojeve, po unë zuat merre me këtë. Pra, dhe thot që e ka Greqia, e ka Australia. Nuk e di dhe si ekspert, si e sheh, se zduat komentojmë se çfarë pretendime shka zoti Berisha, janë çështje politike, argumenta, procedura, po të ndalim pak tek modeli që na propozohet, ose tek ndryshimet, që hidhen tashmë për diskutim që unë nuk di të them nëse do të marrin jetë ose jo, po koncept për të kuptuar se çfarë ndodh dhe si veprohet nëse e kemi pra një ide. Po, është e vërtet që ka disa vende të cilat e kanë votën e detyrueshme. Kuptohet që të bëjë një gjë të tillë duhet të kërkojë ndryshime jo vetëm të kodit zgjedhor, por në vlerësimin tim edhe të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Sepse sot Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë e lë fakultative prashë në të drejtën e çdo votuesi që të votojë apo jo. Kuptohet që nëse tani nëse politika do bie dakord që ta bëj këtë ndryshim, ne si Komision Qendror i Zgjedhjeve jemi të detyruar që të zbatojmë. Në vlerësimin tim personal, unë nuk jam dakord që të kemi një votë detyruese, sepse në fund të ditës gjithë secili është i lirë për të zgjedhur nëse do shkojë të votojë apo jo. Dhe nëse do shkojë të votojë, për kë do të votojë.
Kuptoj që sot i Berisha ka bërë këtë deklarat në lidhje me një pretendim të tij, pra që mos të kemi një po themi blerje të kartave të identitetit në mënyrë që mos të shkojnë përprapë të detyruar njerëzit që mos shkojnë të votojnë. Por unë mendoj që prap nga ato çfarë është artikuluar nga opozita vitet e fundit, kjo është vetëm një pjesë e blerjes të votës së pretenduar, sepse edhe ka dhe forma të tjera që janë pretenduar, siç është blerja e votës nëpërmjet qoftë shumave monetare, qoftë nëpërmjet premtimeve. Kështu që unë nuk besoj që edhe nëse do të ndodhi një gjë e tillë në Shqipëri do ketë po themi paqe politike në lidhje me proceset zgjedhore. Unë i shoh më shumë gjithmonë këto si pretendime politike sesa ose argumenta politik nga kushdo që humb zgjedhjet pa dashur të pargjykoj, pra dhe nuk ka lidhje me pretendimin e zotit Berisha, por unë mendoj që do jenë gjithmonë pretendime politike që çdo parti humbëse do t'i nxjerrë si argumenta. Unë nuk besoj që nga parë ju thash, unë nuk jam dakord me një nëse do ndodhi një gjë e tillë, për në vlerësimin tim është një cënim i drejtave lirore themelore të njeriu. Megjithatë, është politika ajo e cila në fund do të vendosë se çfarë do bëj. Ndërkohë, po ndryshimet në kohë do të bënin që të jepni në fund këtyre le të themi propozimeve apo dhe më situate, duke se partikulohet, partit e vogla, sigurisht që e kanë kërkuar, sepse dhjes e shverë ndodhë, ju keni qenë një ndërta në grupin e punës, keni punuar, keni dhënë kontributin tuaj ndër vite, e dini shumë mirë edhe debatin politik, edhe se çfarë qasje ka dhe se çfarë benefite shkan subjektet e partit e mdha të cilat dhe vullnetin e tyre e kanë bërë kështu si që është sot. Por dhe si ekspert, zë qëra, mendon se me dakordësi dhe me vullnet politik do të na nevojitesh ndryshime për sistemin? Në lidhje me ndryshimin e sistemit, duhet theksuar të më thënë që unë jam gjithmonë një parimi që nuk ka sistem të mirë dhe nuk ka sistem të keqë. Të gjitha sistemet kanë dhe të mirat dhe të këshia. Është vullnet politik dhe qasje politike, ose më saktë kalkulim politik se si partit partit e mëdha të cilat bëjnë edhe ndryshimin e kushtetutës apo të kodit të zgjedhor, bëjnë ato llogaritë e tyre. Kështu kanë qenë edhe në vitet e fundit, ose që bën ndryshimet të kushtetutës në vitin 2008 që bë me marrëveshje. Me sa kam dëgjuar nga të dy partit, po themi e mëdha, ose më saktë nga dy grupet, sepse sot thua partit e mëdha, nuk po dim më se kush është partia e madhe në vit, kështu që po themi ka pozita dhe opozita nga dy grupimet kryesore, nuk ka pasur një artikulim të ndryshimit të sistemit zgjedhor. Ndërkohë, përsa i përket ndryshimeve në kodin zgjedhor, unë mendoj që duhen bërë disa ndryshime të cilat janë të karakterit teknik. Ne kemi hasur shumë problematika në lidhje me zbatimin e kodit zgjedhor në punën tonë, dhe kuptohet që ka nevojë për përmirësime. Ka pasur edhe rekomandime të SBO Dirit, por prap, kjo do ngeli në vullnetin politik, në kushtet kur kemi një komision të reformës zgjedhore. Zgjera, në rrasë se do t'ishte në dorën të ndë, qëfar do të ndryshoj, ose kushtet në vërsërësit, në cilët jeni hasur, që realisht janë emergjente, duke referuar dhe atyre raporteve, që duhet këtë pra një vullnet për t'i ndryshuar. Për shumë, mua më ka përshtypje se si janë përdorur institucionet për të bërë fushat, mediatikisht duke që gjë ndaluar, trumbetuar, raportet evidentojnë, dhe pasi kur shikon atë gjobën, që është një gjobë e papërfillshme, thua po, dhe akord edhe kushdo që tjetë një familje të vogël, në një subjekt politik, nuk e ka kokçarje të bëja të pagesën dhe të vazhdoj aktivitetin për maksimizuar votën, sepse është në aksion atë lloj periudhe, gjitha subjektet, se qëllon që shpësoja, shpëdoja, mund t'jen, pra nuk është se ka lidhje, këtë herë që u evidentua, po dhe që ne përreferohemi, është pra pikërisht nga taj që ishin edhe janë në krye. Po, ideja është tani që e pa përfilshme, është ka vetëm një kosto e cila është morale, del televizor dhe kaq. Po nuk është se edhe kjo kosto morale ka dhenë efekte dhe i ka ndaluar, se rastet kanë qënë aty e janë. është mbledhur kjo që zëja, e ka bënë ato gjobat. Po. Një jam shumë dakord me ju, duhet këtë disa ndryshime të kodit zgjedhor, duke filluar që nga pjesa e sankcionit në rastet e shkeljeve, sankcionet janë
mund ta themi me të gojën qesharake, janë të papërpjeshme, kështu që një ndër aspektet të cilat duhet të jetë në fokusin e Komisionit të Reformës Zgjedhore në vlerësimin tim është pikërisht ndryshimi i masës së sanksionit. Mund ketë edhe ndryshime të tjera, unë personalisht kam qenë prej disa, kam shumë kohë që jam i mendimi që duhet ketë edhe një ndryshim për sa i përket administratës zgjedhore. Pra, ata që bëjnë në administrimin e procesit zgjedhor. Në vlerësimin tim mund të ketë duhet të ketë një riformulim të komisioneve të votimit, pra si në qendrave të votimit si në numërim. Mbase nuk duhet të politizojmë kaq shumë dhe të japim një shembull që mos janë parti politike gjithmonë ato që ose të bëhen pengesë, pra siç është rasti i Pukës, kemi vendosur një numërues të një subjekti politik i cili pastaj ka mbrojtur dhe ka deformuar procesin zgjedhor duke mbrojtur partinë politike që e ka propozuar. Por kuptohet prapë, këto janë vullnete politike nëse do bie dakord në Komisionin e Reformës Zgjedhore, sepse asuç që dini Komisioni i Reformës Zgjedhore ka dy bashkëkryetarë, dhe vota e secilit prej tyre është pra secili prej tyre ka të drejtën e vetos, kështu që pa redakorcuar palët nuk ka ndryshime të kuptuara. Të bëjë një pyetje për një problem që doli në sipërfaqe edhe nuk është na nderon as institucionet, as ne që mendojmë që paratë tona janë marrë, janë hedhur për të bërë atë reformë të institucionit, sepse reformë ka qenë pra qoftë identifikimi, votimi, elektronik. U bë pjesë e diskutimeve të jashtëzakonshme, nëse ne kemi thënë që ishte te kaluar, pam deri aty sa u duk qesharake kur dhe vetë kreu Komisioni Qendror Zgjedhjeve mes bllokut shkoi të bënte procedurat edhe që pra garanton se institucion nuk arriti. E pastaj bijem dhe akord gjithë së bashku, qytetarët e kanë parë që ne u kthyem tek proceset të cilat janë pra manuale përsa i përket le temi identifikimit, po u evidentuan disa raste të tjera pastaj ku nuk ishin bërë siç duhet provat, paktën në Elbasan ku ajo që su zbatuan ato rregullat që duhet dikush të firmosë, ka një shkresë nëse voton për atë të moshuarin që nuk di se e ka probleme tash, nuk e ka të qartë çështjen e teknologjisë. Ani ideja është se unë zua të hyj aty të më sjellësh edhe një herë në vëmendje, besoj se ju i keni ndjekur, jeni ndjeni. A ka ndonjë diskutim të brendshëm në këto institucione për atë se çfarë ka ndodhur, sepse ishte vërtet banale, por do të guxoja të thoja edhe turpshme kur ne komunikonim dhe mësonim që nuk ishte bateri. Edhe një telekomandë në shtëpi ndron bateritë, jo me një aparaturë. Por si këtu në lundur ne me kolegët tanë shku me pamë, na u duke bukur që po bëheshin gjitha provat. Pastaj kishte një pretendim tjetër që prapë edhe ajo ishte turpshme. Shikoj se ne nuk na kanë mbritur disa kode, të cilat kanë të bëjnë se si ta them dhe teknikisht, pra ishin disa kode që shkonin, ja po do i marrim në telefon, po apo duhet kishin ardhur, po ja se s'punon. Do të thonë u duk sikur aty ishte hedhur zero lek, as pak lek, ose sikur ishte lënë në një gjendje të lirë, askush s'i interesonte se çfarë ndodhte me këtë lloj standarde. Tani, duke hequr gjitha këto që unë thashë të mbeten si komenti im. Dhe ja është tani të kuptojmë. A ka, në çfarë niveli është diskutimi për këtë gjë, apo u harrua? Atëherë, jo, të paktën nga pikpamja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kjo nuk është harruar. Duhet theksuar që këto ishin zgjedhjet e treta të cilat bëheshin me këtë procedurë dhe duhet ishin më të mira se dy të para. Ndërkohë u pa që kishte probleme më shumë se dy të para. Pra, madje kishte probleme më shumë se herën e parë në 2021-shin. Nga çfarë informacioni kam unë, mund të them që nuk ka të bëjë me asnjë lloj problematike të pajisjeve, ose probleme në lidhje me prokurimet që është aluntuar, që pajisjet nuk janë të mira, janë paru. Këto pajisje janë pajisjet cilat janë blerë nga Komisioni Qendror Zgjedhjeve, që pra kësaj i përket identifikimit që në vitin 2021 dhe janë përdorur që në 2021-shin. Problematikat të cilat janë konstatuar, ashtu si dhe vetë Selibash, i zotë Selibash i deklaroi, kanë të bëjnë me një, mund të them me plot gojën, me një problematik në mos menaxhimin e brendshëm të këtij procesi nga komplet administrata zgjedhore, duke përfshirë dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, dhe po bëhet një vlerësim dhe një hetim edhe nga Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të nxjerr shkaqet reale
por në fund ditës edhe nëse do ketë edhe përgjegjësi për personat të cilët nuk e kanë menaxhuar në mënyrën e duhur këtë proces. Me keqardhje mund të them që kjo problematik ka ardhur edhe për shkak të problemeve të krijuara nga vetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Dhe nuk mund të them nga cilat struktura, por dhe nga pjesë të brëndshme të cilat lidhen pra problematikat të cilat lidhen pra me gjithë procesin, duke filluar që me pajisjet, duke filluar që me rekrutimin e subjekteve e më fani e operatorve, me trajnimin e operatorve, sepse dhe këto janë përgjegjësi dhe detyrë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që ti rekrutoj në kohë, ti trajnoj në kohë, në mënyrë që mos kemi këto probleme. Kështu që në vlerësimin tim ne nuk duhet të fshihemi si Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mbas gishtit të askujt dhe duhet ta shohim dhe problematikën dhe zgjidhjen brenda vetes. Si çka, unë të falenderoj, të ke dhënë disa le të themi momente me komente, por edhe me një analizë dhe përgjegjësi të cilat janë delikate. Ajo e zotit Beleri në afate, po këtë jetra e çështje së Pukës, do të nisin hetimet, po gjithashtu edhe kjo që ka të bëjë me Rrogozhinën 31 maj do të jetë vendimtar, besoj, pra atje edhe çështja e burgjeve, por edhe kjo është shumë e rëndë. Që administrata e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është përgjegjëse për gjithë atë se çfarë ka ndodhur që ka nisur hetimi atje. Ju unë falenderoj që unë bashkove dhe që na the disa të vërteta për të cilat që ka patur mjaft pikë pyetje gjatë kësaj kohe edhe nga opinioni publik. Të uroj ditë mbarë, faleminderit. Faleminderit edhe juve, ditë mbarë juve.